Një 101 vjeçar është nxjerrë nga spitali pasi e ka marrë veten nga koronavirusi, thotë Gloria Lisi, zëvendës kryebashkiake e qytetit italian të Riminit. Personi emri i të cilit nuk bëhet i ditur, ishte shtruar në spital në Rimini javën e kaluar, pasi kishte rezultuar pozitiv për COVID-19 dhe doli që andej të hinten. Lisi thotë se shërimi i tij me të vërtet ishte jashtëzakonshëm dhe jep shpresë për të ardhmen. Ai ja doli, familja e mori me veten në shtëpi në mbrëmje. Ai na mësoi dhe neve se në moshën 101 vjeçare fati nuk është i përcaktuar, thot ajo. I shëruari ka lindur në vitin 1919 gjatë pandemisë së gripit spanjoll, që vlerësohet se i ka marrë jetën rreth 30 deri në 50 milion njerëzve në të gjithë botën. Rimini ka regjistruar 1189 raste të koronavirusit deri më tani. Autoritetet në 197 vende dhe territore kanë raportuar mbi 500.000 raste të reja të koronavirusit në të gjithë botën, që kur Kina raportoi rastet e saj të para në dhjetor. Italia është goditur veçanërisht rënd me më shumë viktima se çdo vend tjetër.